Ça va. Bon. Regarde. Regardez mieux les horrible. Il y a une lizzie. Ça, c'est une yotia. Ah, c'est pietra, mais ça, mais on va. Ah, mais Hanni, vous avez ce que. Hey, c'est speed of cigarette, Brenda. Aïe, cosine, c'est que tu es. Nini, Leila? Bon. Indias. Skyja. Nectar. Pourquoi je m'en mêle à la blume? Ok. Qu'est-ce qu'il y a? Tu dari shumë? Po, në mes kam tjetër. Këtë tjetër. Okej. Po? Okej. Ja, se tash pashë të të kisha vetë ballë ta ulsh. Po ma dhe një cigare. Po. Po. Humba paketën, nuk e di ku e çon. Ke marrë ujë Romeo? Kisha tjetër. Ke marrë ujë? Po. A ku se sa do rrim ne? Po bra, po bra, bukur. Do ko kshu, kshu ishit në net, çfarë? Kshu rrim nga 7 orë ditun. Asgjë. Tashti. Ja. Si është puna çdo gjë psikologjie, kur vjen njëri që do ratë. Ai ti ka shtrukë vatë. Jo, po sa ti ke hasë ushurje. Pa çelim. Do të bëjmë ndrim me gjë. Hajt. E bëra pa çelim, po nuk është të kom edhe në shef që më vetë nit afër. Kupton? Se unë ndryshe nga ty, prekem dhe reagoj dhe kam një lloj që ndryshmërie. Ne un prekem, po. Kaq. Se bona me qëllim, këtë rast nuk e bona me qëllim. Ti është më duk qesharake si gjë kaq. Ja, ti edhe dua ti. Ti është më duk qesharake. Mos qesh. Do mbësh një nder ta fikësh të ngrohtësin se Tranovi. O çi me që çon edhe këtë se na na polcon për cëllon. Ose di çes le. Ah. Ha, ta le ta fik. Le se po heq bluzën, xhaketën. Avantazh në lojë. Në Po tjet qa doj pa e, po. Tjet shumë gjëra. Aaaa! Zuri Korendi. Tjet qa doj, ne do bëjmë dojnë. Shumë gjëra, Ariol. Për t'jo. Mund tjet lider, mund tjet... Nuk është për javën e... E Jura Lisa Kofi. Pse është për të martën? Të martën ose të shtunën, po mund tjet diçka që ka lidhje me ty, Po, po. Do një pytje që ti do të diqë dhe delë. Po, po. Ose ndoshta është... është një rrugë. Ose kë ke me fëti? Me të dhe një natë, këna u lë një gëmë. Në mëjmë në shpeci në kalimit të po kohën. Po, po, tu do e kuptem sa grop jemi me kohën. Unë të pema së njërë i zdo e fitoj se do rrimë gjithë të pri, e do në bjeri gongu. Është kështu. Ajo ka thënë sa i fundi. Po fjetë të gjumë të dëmë. Me u përshëmë dëmë. Aty, falim derit. Që të bëjmë po fjetë? Se shumë. Ma të rëmë. Mu të lëvizësh krahët, rëzë. Një pëto mos të qohësh. Jo, një jemi në ose dë ngrimë kështë kretë. Edhe unë tash, ka shumë kohë të jeshtë të rejshë më ngrimë. A shumë gjatë, po. Me i tonë, në fëmë gjumë. Mos fli, jo. Sok e sok e. Kuptova diçka sot me diskutimin që sa po pata tani. Ku isha duke ngrën bukë, gjithashtu dhe me...